Fjalë Inkurajuese. Dëgjoni Darlene Sala për disa minuta në Fjalë Inkurajuese, teksa reflektojmë për kujdesin e Zotit për ne. Një nga vargjet më të trashtueshme në Bibël gjendet tek libri i Jeremias, kapitullin 3 dhe në vargun 19. Perëndia u drejtohet njerëzve të tij kokfort. Me çfarë dëshire do të vendosja midis bijve të mi? Thoja, ti do të më quash ati im, e nuk do të largohesh më nga unë. Perëndia është qenia më supreme e universit, krijuesi i gjithasaj që duket. Ai po kërkon për një marrëdhënie, njësoj si një at me fëmijët e tij. Prandaj thot, me çfarë dëshire do të vendosja midis bijve të mi? Perëndia ka në zotrim gjithçka, veç dashurisë së fëmijëve të tij. Sa tragjike. Është e mrekullueshme që Perëndia dëshiron ta thrasim at. Shumë gra e kanë vështirë ta mendojnë Perëndin si atin e tyre qellor. Ato kanë pasur baballar të tmerrshëm këtu në tokë. Në vend që të ishin të dashur, ata i ngasmonin dhe abuzonin me to. Ndonjëherë thjesht të zhdukeshin nga jetët e tyre. Ato nuk e kuptojnë çdo të thotë të kesh një baba që të mbron, të kesh një baba tek i cili mund të mbështetesh. Hana Whittall shkruan: "Mblidh të gjithë dashurinë më të ëmbël e më të thellë që ke ndier ndonjëherë. Shtoj gjithë dashurinë që gjendet në zemrat e njerëzve në botë. E pastaj, shumëzoje këtë në infinit." Kështu mund krijosh një ide të zbehtë të dashurisë dhe të hirit të Zotit. Është e qartë se Perëndia kërkon një marrëdhënie me ne. Zemra e Atit është e mallëngjuar për ne. Ai dëshiron të jemi pranë Tij. Zonja Smith thotë: "Duket e pakuptim që ai të ketë nevojë për ne. Fakti që ai na do kalon përtej kufive të besimit njerëzor, e megjithatë, ai vetë thot këtë. Ç'mund të bëjmë ne përveçse ta besojmë?" Miku im, merr pak kohë sot për ta falendëruar Perëndin, që është Ati yt qellor. Ai është duke pritur që ti ta therrasësh emrin e Tij. Dëgjuat Fjalë Inkurajuese të Darlene Sala. Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni radiovis7.net.